Që po ta japi një shembull. Problemin më të madh këta e kanë me mu. Pse me ty? Pra arsye se kretë këta gazetarë që janë disa i kuptoj, nuk di, janë tri, për njëherë janë bërë, në u qenë shumë media, të jetin për para, ka qenë radio televizioni Prishtinës, u kry puna, birës që janë qenë shumë, Okej. pluralizm po jetojnë, Po. mirë po, ku o problemi? Disa tri kanal, nuk e njohin atë zanat, edhe qatë sa din, veprojnë edhe shkojnë mbas këtyne si klyshat, shkojnë mbas këtyne kryetarëve të federatë. Disa tjerë, e morin kaj që si tenderi, ja u japin kaj tender, projekt qojnë projekt, edhe tash në projektin kur e qënë aja jap, ati 3.000 euro, 3.000 vjetë mua e gojnë se qenë. Aty veç ki monolog, dialog s'ka, e ja qëtë pytjen, ministri ta kryetarit federate, flet, me bova ki me ndëryve që ashtë vetë në që paret e ki marë. Edhe i ki do tjerë që janë fut në poret të në kryetarëve, gjithë ditën ishte në për Katar, në për dynja të shetit, që ka qëllimi? Internacionalizimi. Qëfar internacionalizimi? A di që kanë marrë vesh të që janë pranu në Komitet Olimpik? Qysh? Telefon ju ka lemru kryetari, bënu një hazë se për ju pranojmë. Na kanë pranu 110 shtete. Po. Share s'ka, po pranu gjitha këto federatet. Le tranon këta. Na kemu pranu. Mirë po, qka kemë bo na? Kur të pranohem, për më mujtë me arritë rezultat. Kur gjë s'kemë bo. Po shkojmë të shem pranu, mëre ti me men, ka ndodhë bje fjalla, gjatë 10 vjetëve një set me fitu në ping-pong. Apo bje fjalla ka ndodhë, në hem bolë pej 40 lojve, 35, 36 kanë hu. A ka këtu leverdi? Jo, edhe ato pare që i japin, do të pej taksave të popullit, mi do ato pare. Po shkojnë huq. E pse Agim u presh këvan kështu prej sportit e të nella të poshtë me raqysh dushën në ditjen? Ta thash në fillim, shqiptari ka dy smundjet pashërushme, haresin dhe vonesin. Na harum që disa ishin feta, as me ne, as me ata. E që besa, adin ka pak, ma pak me ne, ma shumë me ata. E që ata të sot po të dhesin. Ku për ne? Që të besim. A përdo me pas storje tjetër, se kemi material me ty shumë se stërshojnë ty që s'qysh për shkush. Krya? Kush më kry? Anit e mirë. Qysh a ki me botash? Jo, se për ti me folë për qertë. Ani. Shka të ki për mu, gjomës le, shka të ki, një sangë mu i me thonë. Ha? A di pse së më dojnë këta mu? Pse s'dojnë? Ka dhe që më dojnë, se kur pe i kry emisionit, ose kur në gazeta, i shkruj, më dojnë një rrugë dhe më thonë, bravo, shumë mirë. E kom pas një artikull si të Gaddafi, edhe me të vërtet si të Gaddafi të na. Kryetari i një federate ka po dëllë në vetë kryetarë të klubit një qyteti ma me renome. Kryetari tjetër e ka po dëllë në vetë kryetarë. E sa vjetë që i pataj 19-20 vjetë. E ku jonë këta emnat, ku jonë këta njërë që jonë të profesionit. Na, jem dojnë në sërnisht, ti besim sërnisht jem dojnë, ti ka fjole sërnisht me dojnë. Po, vla. Që ashtu që? Po ti s'pëna e për shpres shka me bo, se ti vish për kalzër shka ka bohet. Po, ma vonë të rëgoj shka bohet. A ma vonë më kalzër. Unë e ty, Agim, të kom dash. Ashtë një fjallë se di për ndërë. Teksin ta kom shkru. Po. Ki me kënu qashtu që shkënën. Bashkë me... A ma mirë kënën, a ma mirë ki lutë basketball. Ja, une kënoj, si ka lutë basketball të shkale i vlaznimit. Qa që dopta? Këshyre ta që shkënoj, qashtu ka lutë e basketball. A të thënë publikut në të shkojnë në dalin jashtë, desa të kënën ti, se mundët me përjetu në e kushtu kataklizmë. Agim Kasapolli, Agim, mas pari, faleminderit që me pranon me kënu pak. Një strof. Ja, ma tepër pak, zgate që një strof pak. Faleminderit që për na pranon, se me kem qepi bo pak show. Shakipe tërë këtë asim, qëfar kom ke? Qëta? Kjo kong, cilë unë gjithmonë e kom porosit të gjeni, kur kom qenë në Dasman, Ahengje, kjo është kong, edhe kong për shpirtin edhe për gëzim, por edhe mund është do piklime mbi shërume. E pse, shka do më thonë kjo? Unë e ty më i të kanë do. Ku një pithu kështu? Qësh? Qësh? Sa që e du. Kësh është e? Sa është më rëndësi mërë bunë, jem plak ta shkullu ati. Je plak, ali më ka dalë, do më thonë, unë e ty mëj të kam dashta, jo more të kam dashta. Mund është dhe më, unë si di këto... Agim Kasapolli live në Oksigen. Hajde ka qiri.
Kalu shkolla pas futboll. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirë, ha? A pesheni dikur dhe sot? Qëre, shka të më thënë, përvoja njetë, po kur u punu hakikat, që thot populli. Jo për kongën, për kushtimin kongë që shu dridhe, u mundove me japë maksimumin. Gjithmonë një jetë, në çdo lami, ku kom punu, e kom dhonë maksimum. Kom punu qësë sa kom ujtë për atë dhe, kur gjos kom lypë, na atë dhe mundë me bo, atër kur pasurin, cilin e ke, jalen shtetit. Po, Këta kretë që ka patëm, na murën i futën e për gjepa, a përse kur ku kesh s'ka, hiq? Kur ka kesh, jo hup kesh. edhe e kesh një hup, po dhe kesh, i parët kesh. Po dhe- Agim, me cilin politikan e kështë bon një duet, unë e ty moj të kam dasht, Me asë një unë, hiq. Vetëm një, cilin e donë? një e kom dasht, por jo si politikan, edhe si politikan. Ajo është njeri i cili është arkitekti pavarësisë, antori partisë jëmë, Ja si e. Shumë, Okej. asni kom qenë, që këtyre ku jam Ibrahim të- Rogovën, apo? Këtyre ku jam të, po. Ajo është njeri i cili, si pas mendimit tem, kom drejtë edhe unë me gabu, ajo është njeri i cili këtë popull e ka shpëtu. Të ishim hinë në luft, atër kur dëshim e hapë frontin, këne ka Kosova, të jeshi bindun e këshim përjetu ato që e ka përjetu Bosna, edhe s'ka fitu kur jo. Absolut kur gjë s'ka fitu Bosna. Shumë pak ka fitu në krahasim me viktimat që i ka pas. Edhe Gandhi ka bo rezistencë Pasore. paçore. Neve në u ka dash për atë kohë, po thonë që lufta s'është dash, por luftën cilin e kem bo, me pasoja shumë më të vogla se që kishte me ndodhë, sikur Ma herët, apo? ma herët të ishim hinë luftë, se s'kem qenë të përgatitur. Prandaj, unë e respektoj edhe me pietet, edhe me përkushtimin më të madh jam për ato, që luftarët e vërtet, duhet me jo bo standardin, duhet me ju ndimu, duhet me ju shkollu dhe fëmijët. Shumë bile. Mirë po, jo kretë këta. Jo do komandantat krumës atje. I kom lezu i liber për krumën atje, jo. Por duhet me do shopin për shëqerit. Që ata që kanë luftu, tamon, na s'pe lypim na që si më konë luft. Prandaj edhe këtu, Dhe? Agimi për ndryshe është edhe kolumnist shkruan në koditore që në shkrime. Agimi është i gjithanshëm. Mirë po nason të me kem qef, Agimin... edhe diçka dashte me thonë për Po. presidentin Rugova. Unë e kom njofë si mik, është i datëlindjes ime. Kur ka qenë shkrimtar, në momentin që është bo, kryetar shumë pak radio më taku për atër LDK e kon levizje. Nuk ka qenë parti. Po. Çdo tetë jam taku me te, për me bo strategji, sepse arsimi edhe sporti kanë qenë dy hallka paralele të cilët kanë bo rezistencë të madhe gjatë kohës së okupimit. Po. Ata, nëse dikush e mohan, na mundë me argumente edhe e din gjithë. Unë kom qenë themeluesi të gjitha federatës bashku me shokë. Po. 4 vjetë kom qenë kryetar i këshillit profesional. Thuj, Agim, krejt këto se i kom Një 24 biseda informative i këm pas. që ju thirshin ato, a? Pse për bëni, Edhe pse e për di, bëni? presidenti Shejtarin s'na kalon me formu. Shejtarin, me gjuhë, pse? Edhe unë i thash, pse e thash? Okej? Qeshi, që ka pas praktik le, e thasë i nëzirin të lashe. Po, nëzitët dishka. Ma vonu po ajo, sepse kur shkëshim besim, këta që i nëzeshin ty stërvit, se në përllukar lushim, Po, raportin e parë, për munda, sporti kosovar, prej okupatori sërb, e kom bo unë. Radio Zagreb, edhe ftesën
e kom bo sportistëve nestit jem do. Edhe tha, mos e bo shejtarin, për asyj se në nëzirin të loshë. Ma vonu po, ata në ndjekshin, thëshin ju, po përgatitini për lufte, për... Edhe po, që është shumë larkë pas. Mirë po, Nisan, do të mi, edhe deka ka herë vjen me kohë. Shëshqyr që nuk o gjallë. Pse? Së është mirë që po thëmë kështu, shëshqyr që së gjallë, e me po ku i ka jetë kjo partije zezë, e më zëmo, keq, ajo bo aty grupi interesit. Lutëkëja, ta shla? Lutëkëja. Fosja zezë, bu. Hi s'pytoj ka, Aj zëtë runa, asë du me ndi për ta. Pytëkëna, a dërë, bile? Aj, ishë që tash më trajnove krejtë. Akën? Asnjë. Asnjë. Hiç. Edhe Se Agima, e ndalë? vetëm njëherë një jetë jëmë konë në parti. Kur mes hin? Qëre, unë jëmë konë gazetari sportit. Po. Për para shkruj ke aty punëtorë shoqëror politik. S'ka pas qare, se cili pa qenë antari parti. Po. Edhe që atërë kom qenë, po jëmë konë antari partis, jo komunist. Po. Ma ndalë ke atje. Do më thonë, asë njën i për partive në Kosovë nuk e dalë. Ja, zëtë runë. Pa, e ndalë që ato pishti popli? Shësho, ata të vetë vendosës, po mundohen me bo diçka në komunë. Unë e përshëndes për gjdo që po mundohet a i me bo. Qa si kanë këta rojtë fellë, edhe le dëka, edhe për dëka, që ata s'mundën me livrit burë. A më kupton? Do me vetë vendosje në kuke. Jo, zëtë runa. Më vetë zhvarë vendosje. Shësho, vetë vendosje. Lyp bashkim kombëtar. Nuk ka njeri që nuk ka dëshirë me bo bashkimi kombëtar. Nuk ka njeri, edhe njerë po thëmë që s'ka dëshirë. Por gjithë gjë duhet me kohë me pritë. Mere me mendë, në endës për mundë me kontrolu teritorin që 110 shtete në kanë pranu, rrëth 110 në kanë pranu, s'për mundë me kontrolu teritorin, po në qesi rrugën Slobodar Milošević, a kindi? Rani Luk, këta po flaj. Ata veç po bojnë balona provus. A më kupton? Edhe vend që me menagju qëtë hapsin këtu. A më kupton? Këta jo, këta tash po lypin vetë vendosë, mu bashku. Ku mu bashku? Nësë jenë pregaditur, a fështë pa punësi, pa vjen koha kur duhet mu bashku. Edhe kjo luft, prapë po thëmë, lufta ka qenë për çdo respekt, mirë po mësaros që 100 vjetë shqiptar luftojnë për qëtë pavarësi. Kjo mënyrë kontinuive jemi ardhë edhe plus, kur duhet me arru? Mendimin e bashkisë ndërkombëtare, sepse mos të shinkohen. Gjithë ato hekra që i kanë gjujtë për javos 86 ditë, s'di që është bomën. Hekra ka gjujtë, a? Ti e di që farë hekra? E di. Agimi ka kryu shkollën e edukatës fizike në Sarajev, në vitin sa? Fakultetin, po. Fakultetin, po, kuptohet. Mos në vetë për vite që... U kryu, nuk din, 70 vjeç e pëdin që i ki. Po të më t'i ka dhu shpejt, 15 vjetë lojtar aktivi, 500 parë, 35 ndeshje reprezentative të Kosovës, 10 herë kapiteni ekipit, sportisti vitit i Kosovës, shumë ka kësimi përmend. Agim, shumë ka. Ma vonë përdojmë me dalë të ati shohim tash disa storje, ka dikush porosi për ty ose në i pytje, a ban publik, a e shkortojmë bisedën, apo keni qef mi majtë Agimin apet? A po, a? Hala, storjan e radhës, pra Agim Kasapollin. Agimi nga natyra, unë e nja, bukur ma ty, si i ri, kom shku në pekur, a i ka lujtë basketbol, ka qenë një prej basketbolist ma të mirë që ka pas Kosova, po nga natyra ka qenë temperament pak i gjallë, edhe ndoshta edhe ajo pak e ka pengun në sport, se gjithmonë ka qenë dinamik edhe pa drejtësit nuk i ka dëru asë njëherë. Viteve kur Agim Kasapolli ka punu trajner në ish Jugoslavi, viteve 81-82, kanë qenë vitet vërtet shumë të vështira, jo vetëm për sport, por mbi jetesën e popullit tonë gjithëmbashëm shqiptare. Në atë periud, Agimi ka qenë kryetrajner i ekipit femrave universiteti, ku jo vetëm ka qenë trener, po ka qenë një ndër trajnerët më të suksesshëm në nivelin ish Jugoslav. Pse e them këtë? Se në atë kohë ekipa universitetit femrat kanë garu në ligën e parë superiore të Jugoslavisë dhe Agimi ka mbërri për me klasifiku në pjesën e parë të garave në mesin e 4 ekipeve më të suksesshme të Jugoslavisë. Për këtë moshën tani edhe për këtë kohën që jetojmë është e pa imagjinueshme me spjegu mirë, po vërtet atër basketbolli i Jugoslav ka qenë në nivelet më të larta evropiane dhe botërore. Kështu që është një krahasim vërtet i vështirë me bë me kohën kur
Agim Kasapolli ka qenë trener me kohrat tona të sodit. Po kisha me pyet, ndoshta Agimi ti i kujtohet, ndoshta jo më kujtohet, kom qenë i ri në ato vite, pse i futi me një lojë 6 lojtare. Unë e di që Agimi ka qenë enigmatik, ka qenë, po mos vallë ka qenë ajo pjesa taktike e tij që më ndru atë bioritmin e lojës kundërshtare. Po ai e din më së miri, ti le të na përgjigjet ai, mbetet ai më na përgjigj. Agim, faleminderit Faleminderit shumë për biseda që na e dhanë. Vazhdo. Besim, pjesa më interesante në jetën time dhe më dramatike në jetën time ka qenë periudha 2 vjeçare kur unë kom qenë trener i Universitetit Dvashave të Universitetit Prishtinës. Po. Nuk ka pas krenari më të madhe se me qenë në kryt asaj skuadre ku shqiptarët në përkret Jugoslavi kanë bën nam me lojrat që i kanë bën. Ky fillu pej Resmi Junikut, e cila ka qenë për mu heroin. Po. E para shqiptare që ka luajtur, sepse kom pas edhe Serbën në ekip. Pastaj aty i ki pas Gjevahire Mustafën, ajo ka qenë emigrante, edhe unë kom pa bën një gaf të madh, insistosha me kam mbuli me fut reprezentacion ato, të Jugosllavis, ata më thoshin shqiptare. E Shqipërisë. Albanka e thënë. Po, jo shqiptare, po pse o shqip, unë se disha që jo emigrante. Po. Kupton? Po. Ka qenë Shemsie Stubla, jeton në Maribor sot, ka luajtur Nikola për Maribor, ka qenë vajzë mrekullueshme, ka qenë Serbeze Perani, ka qenë Gjoshi nga Gjakova, Berisha nga Suareka. Pse po ti përmendi këto? Për arsye se me ju tërgu këtyne këta sot që po vëheqin, vajzat tona, shqiptarët, Po. kanë bon nam në për Jugoslavi dhe ka qenë liga ma e fort në Evropë, liga e parë federative ferme. Po. Kisha me të lutë, masi që thash, unë shqetësohem kur ndëgjoj për këtë kisha lutë, vetëm disa rezultate kjo përmendi këtu për publikun, se çfarë nami kanë bo vajzat të universitetit. Universiteti ju trajner, selektor, apo? Unë kom qenë trajner i universitetit. Po. Kom shku vullnetarisht, por basi që kom kry punën, më kanë shpërbly me një shtëpi. Shtëpi, me 10 ari o bërë. Apo? Kryetari i komitetit më ka thonë këtë, që urdhno. Për sukseset që ke Për arrit. suksesin që kom arrit. Vitin e dytë kur kom punu, i kom marrë 50.000 marka. Që kom lyp. Unë jam i sinqert, po të tregoj. E shqetër. Si është problem në rrugë ligjore ta Ai mund ka që thonë atë mënyrë ligjore. Qashtu. Rezultatet që i keni arrit. Mbas 4 lojeve kom ardhur aty. Kom qenë komentator në kohën kur kom punu. Okej. Edhe më kanë thirr, ti duhesh me marrë në universitet. Më ka thirr i ndjeri Hasan Mekuli, ka qenë drejtor i bibliotekës kombëtare. Atëherë kjo ke biblioteka krajinore. Po, okej. Nuk disha atë natë, mbrëmje më ka thirrë sekretaresh, edhe të natën mendojsha, po s'jam më ka lexoj shumë libra, unë s'ka po më lypa e tash mu. Mos s'disha për çka. Okej. Edhe nesër kom shku, kom hyrë zyre, më ka pritë dhe më ka thonë, shësha, nëse universiteti bjen prej ligje, shumë shpejt kanë me mbyllë universiteti. Tash kush profesor? Tha, mos vetë kush. Po këtu i ka hi krymi, duesh me marrë universitet dhe me mbet ligë. Po që mbetet ligë 4 humbjeve që kishin. Po. Tash me garantu s'muj që mbesin ligë. Por edhe jo mi angazhu, kretë punë të lejë. Nëse ti e donë kombin tënë, duesh me hi mu botën. Qështu folin atë koha? Bashkë qështu. Edhe ata trenerët të vetë s'du me ju përmendem, mbas 4 humbjeve që kanë bo, jënë të rejekë, jënë frigu. Edhe me arsye jënë frigu, se më mandej kom pas peripetit më dha njëtë, Okej. se kom qenë trener. Edhe jënë të rejekë, edhe shumë regull që jënë të Apo rejekë. ne thu rezultatet se në kujtimet kom pa hy- vdekshme? Kom hy, udhimi i parë ka qenë në Banja Luk. Kem shku në Banja Luk. Me Mladi Krashnikun e Banja Lukës, tash është Republika Srpska. Kem fitu, do të thonë fitoria e parë. 4-6, 4-9, për ne. Po. Loja e dytë ka qenë këtu ka qenë, me Nishin, me studentin e Nishit, kem fitu 81-70. Po. Asë një vend lirë, një jo për para biletat të shqiptin. Mi po, vajzat shqiptare lushin për mrekulli. Pastaj, kem shku në Sarajev, Bosna Universiteti, 87-89, prap kom fitu. Po. Në gjej fitore, ti Po, unë për ti të regoj. Kaloj humbje se tha. 3. Këtu e kom bonën një gaft të madhë, për pak befasi shkru, këtu, Po. për pak befasi, në Beograd me Partizanin, se Po. veç hynem nën, hapin e nëzunëm, në Beograd me Partizanin, kem hup 74-72, edhe unë deklaroj, aty ka lujt, unë nuk jam i ngarku, unë jam për bashkëtes, mirë po, jam ngutë dhe kom deklaru në shtyp se lojtarja ma e mirë
ma vonë u boj Jugoslavis, e shiti lojën, e lëshoj lojën, 74-72. Për kom këto kështu? Jelisa Komnenović, e cila ma vonë u dëshmu, unë e deklarova në shtyp Jugoslava atëre, edhe kom pas shumë peripesit më. Ajo ka luajt në universitet, a? Në universitet ka qenë. Ti tha ka shit lojën. A ishe vërtet që pa shit? E ka shit, apo? Ma vonë u dëshmu se aja shkoj vetë në Partizan, kaloj prej universitetin Partizan, bas 2 muaj u bo dhe kapiten e reprezentacionit. Edhe atje ka bo lojna shumë të mira. Okej, po agim, qysh vetëm- arrishi? Po okej, Vetëm vazhdo, bësete. po. Do të thonë, kjo u dëshmu se ka shit mirë, po unë s'kom guxuar me thonë ato, dhe kom pas peripecit më. Shkojmë ma tutje. Befasia me gjithat në gjau, e kryeson të tabelë Montingu i Zagrebit. Montingu i Zagrebit, atë vjetë e murë vendin e parë në Jugoslavi, erdhë në Prishtinë. Asë një pull nune nuk e kom pas në basloje, asë pus dvesh në jo. Se agim? Këtë jo konë shumë temperament. Temperament kjo i është mama, ekipi, po? mëre. Edhe kem fitu Montingun, Mersmir Joniko ka dhonë koshin e fundit. 77-76. Me një pikë prapë. Kampionin e mujtët. Që ti mu ka smu zemra mu, o besim. Po, a? Që ti unë e kom marrë infarkt. Mandej, prapë vendosën sekundet. Kem fitu me Vozhdovsin Beograd 81-80. Pastaj në Split, është interesant, kur kem shku, u bo nam në për Jugoslavi, që e ka bo, 3 herë kanë marrë Esmin me, edhe atë shëmsien me këshyrë, mos qënë dopingume. Aha. Edhe i kanë bo testet, ka dorë kretë Këtë në okej, po. Unë ka 6 orë punojshëm me to. 6 orë plota kem punu. Për ditë? Për ditë. Në pregaditje, kur e më shku, nuk i kom shti me vrapu. Vetëm puna edhe forca. Në sport, nuk kje forcë së mundesh me lu. A më rritë edhe sot me pas kësi lloj trajneri? Vetit, këta që Amrit, prodhesin as skuadrën, ata s'di që jëmë konë trener, se do në mi marë për jashtit, e mi shpërla, la mu shpërla gjysën në gjep, gjysën atime edhe. A më rritë edhe sot me dash agim? Po kretë ta janë potencial i madhë, për gjithë shka. Potencial shumë i madhë, për çdo lami. Edhe në Split, kur kem shku, ka qenë do me thonë, ndesha e radhës, kur kem shku në Split, kem fitu edhe në Split, edhe ata thëshë që me këto si qevapat vogle, matë shtatë lartë e kom pas 1 metër e 86 cm, një poshnjak i ka qenë. E Vito Merisës. Po. Ato ka 2 metra gjatë. Thëshë këto si qevapa vëlla, që shpëllujnë këto, që shpo fitojnë këto. Edhe na, A fitu? po, fitu më dhe mirë bile, 85 me 81. Po, Mirë po, okej. në ndërkohë, ekipet sërbe, i lëshojshin ato skuadrat që ishin në zonën rrezikshme, dhe vjen puna mu, pastaj e kom fitu dhe lojën tjetër me Sevojnë 80-81, a më kupton? Atje jashtë edhe vjen loja e fundit, e cila luhet me Jezhicën e Ljubljanës. Ekipi i cili fiton në bet në ligë, atë ditë më thirë mu profesori, profesor Mekuli. Po, Hasan Mekuli. E shka bo, thash në upshim shkum, që më të kreti ki fitu, tha, pa qka lire që ko fitu, o puna qështu. Edhe e lujmë na lojën e fundit. Problemi më i madh thonë ka qenë qysh me ndalë një lojtare e cila ka qenë Dornik, 2 metra e 11 cm gjatë. Me gjatë janë 87. Te ju, po. Resmia Teguni bike. Po. Taman Teguni. Tash, gjithë natën me ndoshta shka me bo, qysh me bo. Qysh bja bo se punë? Taktikin, po. Po. Edhe më ranë mend besim, thash, mas mirë të me bo kështu. Shka i ki bo? E kom shti me gilicat këto, thash, hinë trapez aty. Po. Edhe thash, gilicate. Që ta të Atë gata? Slovenke, që të gjatë. Gilicate, mërë. Po. Edhe, po qësh më shka po më thu, thash. Digom ti mu gilicate. Edhe hinë e... Pret se e di pak ma precis që të punë. Ullu ti. Jo. Pak ma precis që të gilicate. Në qëfar vendi mi gilicat? Këto. Po mirë de? Po morë mes dhe. Po de? E Allahim? Edhe shishe. Aje e gilicat. 2-3 herë janë, fillon me qajt, vure. Fillon me qajt. U të rëlluq, ka ke punë. Referi nuk e shike. Edhe treneri e nëziri. Aja aty keshke, kur e gilicat. Tu e prek van pa van. Treneri, ajo qante jashtë. Po, vetë ke shka u bo mërbush, pëse po qasë, më kemi të rëgu. E provoj edhe herë shtini, edhe herë e gilisati. Edhe herën tjetër e nëziri kesh, e fyri, ka u bo mërbush. O ka të gilicat? Ajo mos o hynë loj. Pse? Për asyj se nuk, ka hupi. Edhe ajo pjesë e taktikës. Balë, qashtu me... Referi, pëse janë 3 refertet, për para 2 u konë. Që shake me një të dorën van pa van? 85, 84. E fitu të dhatë loj.
fitu, qatë ditë janë bërë demonstratat, studentë kanë bërë demonstrata, si o kry loja. Në Prishtinë, po. Po, në Prishtinë 80 ishin kanë bërë demonstrata jashtë. Unë lidhe me ato demonstrata s'kom pas, Ka shtinë burga, po. se me kon këta tjerë këta, qëta do komandantë, do gri kishin thonë, unë e kom organizu, nuk e kom organizu. Lidhe s'kom pas me apu, se jënë kon trener. Tona mi kanë që do shkrese, do ta shion drejtore, mi po do shion e për poste, ata 12 faqe më thiren atje. Ati që më thishin, bised informative. Kush ma ka që këto, tha, se s'po ki qef këto me ndi. Jo, po kam qefër me ndaj, falti. Edhe, nese, kaloj puna që ka pas shumë njërës mirë që e kanë kuptu edhe Universitetin Ngelin Li. Ato që se thash, asë një skuadrë në Jugoslavi, në ligën e parë, nuk kam bet pa e mujtë universiteti që të vajzat tana që të qënë, që to e kanë mujtë. E që të mu, Për të kom dhamë. kap nervoza pse këto nuk duhet mu angazhu në tona dek sportive edhe na me shku me prezentu vendin ton me thëmi ton, që që aty është. Do më thonë reprezentacion Kosovës me bo me hi, nuk ka kush me lujtë, se s'ka. S'ka. Te a di që kanë bo këta me reprezentacion e futbolit. Ha. Gjatë gjithë kohës në reprezentacion të futbolit e kryun në opinion një përshtypje se na edhe Brazilin keme mujtë. A di kusht ka artu me lujtë më rëburë, Haiti, a di që ka Haiti më rëburë. Ata Atë me atë tsunami me atë. shtatë banore kanë krejtë, ziku i kanë marrë edhe katolitarë. Po dhe. Mirë, edhe tash ma shkur ta Vetëm gjemë. edhe një gjopët atë. Knasin më të madhe, s'më le me tregu e kom pas me Crvena Zvezda në Beogradit. Këtu kur ka ardhë, sepse Crvena Zvezda gjithë është klub i cili kur, asë një shqiptar, kur s'ka mujtë me lujtë. Ka mujtë me lujtë atë. Ato e vestër klub. Po. Edhe në të rjedhen aty në fitore, mu më vjen loja me Crvena Zvezda, para se me lujtë me Crvena Zvezda, unë udhtoj për La Coruña, ku Crvena Zvezda, që to vojzat, lujnë për titullin e kampionit Evropës. Po. La Coruña është Në Spanjë. Në Spanjë, po. Ska Nga Portugalisë, Po atje. qashtu. Edhe ato fitojnë atje, marrin kupën, titulli kampionit Evropës, dhe treneri më afrohet mu. Në mbas 3 ditë lushim me tonë Prishtinë. Tha mos po donë me fitu, ndoshta edhe pe me. Atë Partizan janë rrota na, edhe Zvezda ka marrë. Hiç mos ki det. E unë intimisht me thonë, s'kam besu. Po. Që muj me fitu Zvezda. I kem fitu. Edhe ai nestit ka dhënë dorëheq. Edhe qatë vit, trener për trener votoj, në qatë vit mu më kanë shpallë trenerin më të mirë Jugoslavi. I kom pas vetëm 4 trener të Serbisë kundër, Po. tjetë kanë votu, unë për vetë s'kam drejt me votu. Edhe më shpallë treneri më i sukseshëm Jugoslavi vitin 80. Sukses e ki sa dush. E qesë edhe këton. Qëre, pyetja aty në televizion ke 6 lojtar, ku i kishti, pse i kishti, ku ki po 5 me 6 la me lujtë. Një ekip e cila shtu në ka urejt për stepë. Njërë patologjike në urejt. Ka qenë Vozhdovë si Beogradit. Treneri tyne shumë shqit kemen. Unë një kosisht edhe shkollën e trenerëve të lartë e kom kryu, Po. zbashku me qatë trenerin që ishtë aty. Edhe të në konë, a i referi që ljerët prej Macedonisë, edhe a i një farë prepotence, se gjaja, kjo e rastit që ka keni boju, se mu në qitën e fjallë më ndhe, ka ble lojë, më shka me ble vlona as baneski, as kur gjo, më shka me ble lojë atë ligën e parë. Edhe, në besim, më ranë men, i futa 6 lojtare lojë. Në lojë. Po. Edhe tash ai shike referi, se referi e ka për obligim. Prandaj janë 3 referta, kanë qenë 2. Njëri rinte te tavolina, kështu orë dhe kështu salutare po hin. Po. Ata s'kan kështu në 6. Resmia, ku po shkojmë, rëmërë hin brenda luni. 3 minuta kanë luajtur. 6 lojtarë, kretë publiku u tranun, kur u qu ai delegatët. Salutare më po të luajnë ty 6. Ai çasho habit, so as teknik nuk më ka referu, se duhet me më dhonë tekniki. Po. Shtove. Thash që na t'jugut, na gjëzim gjo, shtova unë ju dënu. Okej, mirë ja ki bo, agim gjdo herë je konë shumë rigoroz, a? Po, Shka ju ki bo qikave, qysh i ki dënu? kjo e qikat, ato janë konë sikur motat e mija, Po de? stërvitje... Pi nervozët, shka ki bo? Ato s'muj me fol, ullu aty. S'mund është me fola? Besim, ato kanë qenë vajza të mrekullueshme. Ndo njona prej stërvitjeve shumë të mundimshme, ka ere u vonoke, a më kupton. Unë ato ka ere dhe i dënëshme se i kanë pas premijet të mdha. Në fjalla unë mund kujtot
kryetari i klubit ka qenë ministri i arsimit, Xhelalit Topxhiu. Ndërsa antarët udhësisë kanë qenë Rashat Rudi, viceguvernatori i bankës, Faik Hima, doktor, Halit Muharremi, sekretari i kuvendit ka qenë, domethënë, ai ka intelektualëve e kanë udhëheqë sepse qëllimi kryesor i tyre ka qenë universiteti me mben ligë, edhe mbetin ligë, edhe na arritëm qëllimin. Agim Kasapolli, Agim. Kena edhe një historie, kemi një kongë, kemi komentu 3 foto. Po mirë shumë. Ma shkurt, me ty du të më najtë 10 orë, shetisim, po a vete publikën e ka jo e le për shtypja hiq? A vete? Ta din. Ma Agim? Mirë, Agim, a taknojmë një kongë? Ja, Jo unë e ti, Saranda. shumë bukur. Apo? Po. Valë si lumë të rrisë, atë pëlqen? Shumë bukur. A ja di në e fjellë se i kongë? Asnjë. Hajde Saranda! Për Agimin, mas dhe këthejmë, kena me folë, sa komentime i ki dhe i tash? 1200. 1208 olimpiada Tet ka olimpiada, komentu. ka. Tash këthejmë, Saranda dhe Bendi. O knashe? Na knashe. Agima, e koni bukur ku e koni ri? Ja, bukuria. Po veç, Bukuria unë e largemi. veç kështu e koni bukur si në zohë. Shka kum ni. Oke, hajde ta këshim edhe një histori që e kemi për Agimin, ku ku më Agim. Hajde ta këshim kush shapa flet.
E unë kam marrë pjesë në 3 olimpiada, 2 botërore, 6 kampionate evropiane, ku e kam pas të gjithë atje. Ky, kur fitoj që unë, ky s'di që e di një rast në kampionatin evropian në Budapest, e mujta bokserin më të mirë në botë, Brokun, ky pe gëzimit, pe shot në disko klub 5 metra, këse që i kështë rrëdheku femnat, Budapest, e këse ke 5 metra i gëzimit, e kërë kom po që ka hopu, ke gëzu ti. Të më thonë që ky kur komentue, o konë i gjithë me zemër, ku e dini vetë me Luan Kazniqit, ky vishë që s'merë ke infarkt, të më thonë qës i jep ke. Agimi është e gjendë, agimin duhet me zgjedhë komentatorë më të mirë të shekullit. Numëruam goditjet e biksit dhe të Aziz Saliut dhe është interesant ju themi se 132 herë e qelloi Aziz Saliu biksin dhe sa 96 herë biks ishte më i frytshëm. Pra 132 me 96 sa i përket goditjeve e tani të presim vendimin e gjyqtarëve. Sa është i bajgosur biks para vendimit definitiv të gjyqtarëve. Kjo është dëshmia më e mirë se lufta e tij nuk ishte e bindshme dhe ja pra shënoi fitore. E ta shtrohet pyetje ku është fryma sportive olimpike, ku është betimi i gjyqtarëve për ndarjen e të drejtës, ku janë thanjet e Pierre Coubertinit. Vërtet është në kaç Aziz Saliu nuk u gjend në finale. Kur kom boksu unë, ndoshta kom boksu dopt që më ka partit. E më kap me ta se Aziz. Për mua vetëm kur s'ka thonë po rahat, po mytë baze, po këtë ka në baletan është, kam të maj shpejti në botë, këtë s'ka, këto së në rogë, kjo fitore e tina 100%. Hakim, ju qmojnë për mënyrën e komentimit që e ki bo. Okej, nga ana profesionale, shumë i mira, ka pas lapsuzën e në komentim. Sa dush. Shka ke thonë? Sa qërë më kujtohet njëre për të tërgoj edhe për lapsusin e bokserve. Në ring, afër ringu, gjithmonë i kemë pas vendet e komentimit. Po. Kampionatin individual shtetëror. Po. Jugoslavita të eshme, Okej. me 20 milion, Maribor Umbak edhe s'peja përmende anin se do shta thirë misafirë ato. Okej. Edhe nuk ishte i përgatitur. Bokseri në shau i përgatitur që të hynë në ring. Nëse është në majët gjishtrive, dije që është i përgatitur fizikisht, po nëse shkenë famra, dije që kërkus është. Edhe aji ishte i sigurt në vetë. Edhe më bas një minutë të dishka e qënë botën e andrëve. Nokaut klasik. Edhe kurobë nokaut i klasik gjithmonë guha shkonë mërënda. Me njerë mjek intervenu, janë zirën guën, e qitën aj u këndjel, edhe pe vetë lojnë, dhe lak, kush mi ndoni dritat më. Dhe thonë, boksert, kur përjetojnë nokaut, duhet me pas një pauzë, ko gjatë 2 muj, se a e truni, 20.000 qëlia desin. Pra ndojme që janë zeni për të bëhe, për të bokserve, kur të bëhe nërvës ka ere. E ti pse bëhesh nërvës një bokser se Dhe une, natyren e kom tilë. Në i komentim, në i lapsos, ti kur ki komentu? Po, ka pas shumë. Une be fjalla boksin e kom dasht ma shumë, por kom punu ma shumë basketbol. Kom punu gjitha dek sportive. Edhe sa i përket lapsuseve që tha, e punësha kampionatin botëror të boksit në Beograd, po mbas 10 luftave, se si la luft botë njësojnë boks. Po. Nuk mund është mi dalu. Veliu i ndjerë, i shkon pak në qefe, mila shenime tha, punoj edhe këto tjerët. Shma punoj këto tjerët, 2 ore gjysë që aty punu. Në më thonë, kur u bo 5 orë, hyni aty kryetari i komitetit organizativ kampionatit botëror. Po. Ishte atëre kryetari kuvendit Jugoslavisë Sërbja, Okej. Dražan Marković. Po. Edhe u duke gajd, ti e di shko gajd, dhe më thonë, me përkthyn simultan. A njoni tha Dražan i shalo, Dražan e vend që me thonë Dražan Marković, me thonë Dražan Mihajlović. Po. Edhe baba jam ka qenë ty e këshyri, ndjeri tha, ja ka bo nonës që djallë mos e kje patë. Edhe mi me e rathun me njere kabinën më qunë, nuk tha Shaban Polluja, kisha thonë Shaban Polluja, i shkon Dražan Mihajlović si për ju, si për ne. U habita barbura, i tha? Këtu ma kam pa regullu e ere. Kush pështoj? Më pështoj Mahmud Bakalli. Po, a? A e ka qenë me njere më qitën pe partijës, ku të qitë pe asaj partijë, aty dije që puna mos ki punë. Edhe i thash Veliot qëpër, që kam bona me morën qafë.
Tha ja, ishme s'ki dërtë. E regulloj me te ka pas shok klasës ato, edhe besim i tha aty në si e keni bua që bëjeni. Po kur u takova me Mahmutin, në bas një kohë të caktume, me kisha një farë respektit ndaj tje, ka qenë gjeni njëri. Tash po, qysh më tha gabove, ashtë të s'gabove, që ko me bo? Hatë tha se s'ki gabu shumë. Besimdines Ka qenë edhe interesant Vishte edhe kallëdoj një rast shtashakusit. tjetër, po. Besimdines për inspirime të reja, Agim Kasapolli, Veli Vraniqi, 1001 shaka, e përgatitën Armis Kelmendi dhe Agim Kasapolli. Besim, Falenderoj për librin e Veliut. Unë e shkrimtar që jam, se Kosova tash ka ma shumë shkrimtar se lexues. S'di e din atë. Jo, s'tash më di. Këtë ka zëmë. Kushi unë e shkrimtar që jam, veç ja kom të bu këti njeriut, këto 100% e asaj që ka bojë një jetë, të ishit ju dytë me bo show, me të vërtet. Edhe kështu, ke hy një histori, po një histori këshit me ju. Edhe a i ka pos 20 bateria dhejës. Ka qenë shumë njeri kështu virtuos. Unë, që kom mujtë me bo për këtë njeri, që to unë i kom Shokë ki pas, apo? shok të ngusht, mësus. Këtë kam mësu. Këto krejt e kom pos. Kjo më kam mësu edhe të mirat të rëkshia. Edhe të këshia, ta? Po, edhe gjithat ja kom përqafu. Unë që kom bu, që to libra kom botu edhe 20 vjetë. Vjetë ju kanë bu, 20 vjetë që ka vdek, 20 vjetë ka i artikull ja kom kushtu këti, kjo ka linë ditën e pranverës, ka vdek ditën e pranverës. 57 vjeqare, ka dasht jetën, ata që dojnë jetën shumë, ka dasht edhe gotën ka pak, edhe shumë herët ka vdek. Edhe... Agim, atë kam vetë në San Marak për që ati tableti? Po, kam vetë në rak se unë kom qenë edhe Falë mërburë. për mi të regu rinis tonë, se na kemi material edhe kemi potencial, sa të dush, unë kom qenë edhe në vitin 1972, jam shpallë treneri maj mirë në Jugoslavi, me ekipin e pionerëve kom punu pak si arsimtar, atë se kom pas fakultet, ma vonë jam shku Sarajeve kom kry, si arsimtar e kom marrë vendin e parë në Jugoslavi, vitin 72, në terenin me Shlak. Shlak, po. Kur ke mujtë në vitin 72, me marrë vendin e parë, dhe mu shpallë treneri maj mirë në Jugoslavi, se së mundëm sot me këta djemë tonë. Edhe, kom qenë selektor në bas lufte, jam vetëmi selektor, i cili e kom mujtë një ekip që do të me hinë Liber Genisit. Emiratët e Bashkuara janë antartë të regu të FIBE-s, 69 diferencë. I ke mujtë 69 pikë diferencë. Edhe 69 vjetë kanë me pritë këta me fitu dikon 69. Edhe Shqipërinë e kem fitu, edhe jam fitu si qasaj turneje. Hakim, atë shkojmë i kemi edhe 3 fotokomente, kemi ne komentu, e erdhe në fundit, po pse nuk të përvode... E pse Olimpiada s'po lënë mi të regu? Pse mes mi kalzu Olimpiada, 8 Olimpiada, cilat Olimpiada e kemi komentu? 80 në Mos, 84 Los Angeles, 88 Seul, 2000 Sydney, ka edhe këtu që prej studios kem punu. 80 në Lake Placid dimërore, 84 në Sarajev, 88 në Calgary, 2002 Lake City. Kampionati botëror basketbol, 70 Ljubljana, 70 Manil, 82 Cali, 86 Madrid, 90 Buenos Aires, 2000 Istanbul. Kampionatet Europiane basketbol, Torino, Prag, Nand, Stuttgart, Athin, Banja Luk, Ancona. Pastaj kampionatin boks botëror, Beograd 78, 82 Muni, 86 Rino, 89 Moskë. Pastaj kampionati Europian boks, Kell, Tamperi, Varna, Budapest, Torino, e tjera. Atë ka marrë malli me komentu? Si? Atë ka marrë malli me komentu? Puna e komentatori, që s'na ra me folë për komentator. Tash, edhe në këtë profesion, e kanë basardu. Me ka krejt e kanë basardu. Për arsye se... Agim, kur gjoso ka të pëlqen Kosovë mërburë? Nëse diku i pëlqen letë të regon letë në binë, unë e me njerë po këthina. Shqo, me qenë komentator, spari ma të mirë të jonë ata që i meren me qëto veprimtari, se mu poplova s'm ka qitë, e pe, po, ta marrë të me që poplova m'ka qitë fol. Kretë këtu esenca është, duhet me punu. Unë e stopnona që një komentatori Beogradit më ka mësu me komentu boks. 2 vjetë ka pagu televizionin Prishtinës, me më shkollu të aj, edhe unë jam shkollu. Aj ka qenë komentatori maj mirë në botë, Nikitović. A më kupton? A u përgatit që Agim? Shumë. Shumë me informata... Gjdo komentim
2000 e pas, si të pare ndush mu përgatit. E që ato goditjet e Aziz Saliut me Biksin, kreti ki numru vetë, që tha 96 O, me 4 orë, ti e din që mundesh me 4 orë. kreti ki mu, Kreti. numru vetë. Qa që pasion ke pas për Jo, lojë? pa i ke pas njerëz, unë e kom pa ti duhet me të përshëndet, me mbajt një emision një javë të shpunë. Është shumë punë e mundimshme. Edhe atje duhet me pas logistikën e fortë. Një po, do është ta me thonë për këta komentatorët. Komentimi nuk ka aktrim. Televizioni nuk ka autoshkollë. Në televizion, njeri gjithë ditën lodhet, kur ullet duhet me pa, lajmet, pa gabime. Komentimet me qenë shoshëruse. Këta komentojnë prej studios. Studio duhet me tregu, prej studios që më duke Po shku në vand atje, a? Mirë Qa, është. a e ki pa këta komentatorë. Nuk ka dhe mirë, sepse në Olimpiadë, kur gjë nuk shebesim. Po, ma mirë Ka e ki shumë mund. dek sportive. Okej. Mirë po, ti, nëse mbranda në studio, fillon me komentu se me qenë vend gjari, ajo aktrim. Ai që jo aktor, le të shkon mbrasa. Duhesh me ndi lojën. Unë kur om hy, herën e parë, stadiumin Bernabe, 100.000 shikus, ajo industria zbavit se ma e madhe në rruzullin toksor. Të ka friga, mirë po aty e fiton eksperiencën. Edhe komentimet sportive duhet me qenë shoshërizim, jo me të pengu. Këta gjë tjetër zinë veç piskon në kupë qilës, edhe pa ndënim metodologjit punës të caktume. Ti i përdorë shënimet, atëhere, kur bje fjore një thmi nga uti, ta jap topin, qaj letarit, nëse është i martume, i ka 2 thmi, thua, dhe kuj ka 2 thmi, që kuj thmi, do më thonë, do të me lidh atë. Po, a ne bojnë mirë, bojnë interesant akim. Ne, se dhe sa ka të përqe kur gjokë. Pse s'pradove me gjytën kash sonte? Se kom kryune me kash, të regova. E të 70 vjeqtar me bo me hup, aty, bo në horë. Si që të utësh reprezentacioni Kosovës ku del jashtë, a? Që hup, a? Edhe 3 fotokomente me Agim Kasapollin, Agim. Ka një foto, ti komenton shka peshe syni jëtë aty. Numri 6. Ky është numri im ma i dashur, Pse? me 6 që më le. Me 6 shka? Me 6 prill 1945. Me 6. Gjashtë, Qeta shka të lidh me 6-in? Kjo që kam lidhë tjetër. 64, 60 me pioner, vendin e pa në Jugoslavin, finale, kom ujtë Sloveni. Okej. 68 kosha i kom dhonë ekipit të bashkimit, të rëgohë. Po. 69 diferencë kom fitu prej Emiratëve të bashkume që ata shkojnë me Kadilaka në Strevitja. E ju me shka? E na Shorup Typi e Bukollomoqë të jonë. Shka pa tjetër me 6, mëre. Kom hala me 6. Me 6, shka të lidh, bo? 69 pikë, po. Që gjatë të non, lebër burë, me 6 për të thamë. Vallaj, s'po më bjerë me të besim. Sa fmi ki? 3. S'ko ka një, herë 2 ata ku të martohen 6 apet. Jo, kom bo nipa, kom bo thmi, po që ashtu është, që ashtu e kom vajzën gazetare. Do më thënë numin 6 e dërë shumë. E du shumë. Foto numër 2 për Agim Kasapollin, legjendën. Shka peshe Agim tu? Kjo është, kjo fotografi e cila mjetën time 3 piklime më të mëdha i kom pas. 3 shka? Piklime më të mëdha mjetën time i kom pas. Ato e një intimet të mjetë, s'du me ngarku shikusit me këte, por kjo është palati i sporteve kur është kallë, unë këtu kom, në këtë palat, kom lujt, në këtë palat, kom udheq ekipin, këtë palat, do më thonë, kom komentu. Jo mi bindu që ka mujtë mundal atëre kur u kallë në palati që kanë dasht, edhe kom bo raportin ku jo shpall gazetari maj mirë i Kosovës, prej shpirtit më ka dalë, ajo thjali, kur e kom thonë se një popullit që i kallët, biblioteka, ngell pa gjysën e trunit, një popull që i kallët teatri, ngell pa shpirt, dhe që popull që i kallët palati, ngell pa shëndet. Edhe unë, kur nuk mëj me haru atë rast, edhe që ka ngell këtu, si ka ngell. Kështu që kom konkuru me qëtë raport, edhe kom fitu shpërbimin gazetari vitit. Shumë të ka prek Agim kja po. Shumë. Nuk ka dëm më të madh se bje fjala ku një pallat, çfarë e kem dëtu me vetë kontribut, me mund të madh. Po shihni, sot nuk mundem më ndërtu pallate të tilla, sepse nuk kemi mundësi të duhet të ndera me dole, të nderi gjysën për në gjep. Ka më bo, po esi në gjysë mund.
Agim Kasapolli Ose për po Majlin. bin, ose po bin te... Për Agim Kasapolli për Majlinda Kelmendin moti ka thonë monin man ketemen, edhe ja ke qëllu. Ja kom qëllu. Foto e fundit për Agim Kasapollin? Shu që masi e the për Majlindin, ajo ka qenë 8 vjeqare, kur unë e kom thonë për Majlindin, edhe i vikera barut. Luft ka qenë, unë jom i 5, shumë afër jemi me shtëpia, kom shku me bo raportin, edhe më kanë thonë ku ka mërtash, ku ka, ata kanë fillu aktivitetin. Edhe e kom pa atë vajzë, ty levizë, edhe ai treneri tim tha, edhe kështu rasisht e thash, bajnin mend këtë emër. Edhe ajo raporti i parë ka qenë, se veç televiziori Kosovës ka qenë. Edhe ajo u bo kampion i botës. Edhe kur ka shku në Olimpiad, unë kom thonë se kjo nuk mundet mu bo kampion i botës. Shkaktar kryesor, pse ajo së bo, Pse? lojrat olimpike jonë që të udhësë. Udhëhesi. 25, 30 që në shku atje. Pej kryetari shtetit, e krye ministri, e ky ministri me këshilltarët vetë, edhe e tranun qikim. Ku ki po sportistja, me shku me keret policis me përcjell. Çdo sportist në Olimpiadë shka në panton të shkurt. Këto prej eksperiencë po t'i thëmë. Kur e merë medalin, le del kretë Kosova dhe të presë, ki shka me festu. Plus, e mershin prej gara me folë, me bo marketing me të buë. Po. Ajo është dami më i madh që mund të më u bo sportistë. Unë vajzat e mia në karantinë i futshëm. S'ka kurkush me komuniku me to. Edhe e kom thonë në një radio, në intervistë, kjo s'ka me fitu kur gjë, ka me hu prej një garusi anonim. Ekziston raporti. Po. Edhe tënë kanë thonë ti vetë zishë. Edhe humbi, ajo nuk ka hu. Ajo kone hutume. A e pen në atë Olimpiad, s'ka marrë pjesë Angela Merkel. Veç kryetari Komitetit Olimpikit ty. Të na me ullu kemi zhugju kjo kona ty, me pare takë. Edhe këtë fotografinë e fundit, bëse s'gatëm shumë... S'ka lidhe me publiko, hajde, barum. Këtu të na, gjithë shka ka devalvu veç rana jo. Vishë rëna, Nuk devalvan të na. qatë rating që ka pas. Shëshë. Ndeshën e parë ndërkombëtare, them kushtimisht ndërkombëtare, kem dujt me Tiranën, Trepça Tiranën. Me njërën bas lufte ka qenë kjo punë. Edhe ai kondenzo ke pallati sportive, se nuk e kanë parket, po e kanë qështu. Linë në ljumë. Po. Edhe ata e qenë derën për mu ajros, ajo mu terë. Edhe njoni tha, shënë një mërë për ja fusin snajper, në kryja ndi, ka ura ndi. Po. Edhe i kom pa publik 1700 vende e në këto pallatet tona. Po. Përveç kësaj që jo kallë, i zënë ke 7.000 vende. Edhe i kom pa mbi 3.000 Mitrovicë. Një mbi një. 2 minuta kanë qyllojnë, bas 2 minuta aty veç u këthyna ndej, knëjshin, qka, edhe mënyrë kështu si satire, sa mirë me konë shqiptarë, këshyri këta. Po. Edhe ajo ka qenë e para që dikush e ka thonë, sa mirë me qenë shqiptarë, më konë une. A më kuptoj? Po. Ma ndej bondo këta jo, une jo, se ta shtonë po dalin, une, sa luftari, sa heroje, sa... Po veç, të një 10 veda ke thonë une. E ku kom thonë une? O sa bje me qenë shqiptar. E kom zonë vedhen e parë, këtu. Ato janë dokumente më rëburi dhe, së një të bënë ato. Jo. Mirë, e këta o sa bje, tifozat ku që zi, a të kanë dhënë medalje që ke thonë? Jo, në këta nuk i përkrahi shumë. Pse? Se dhe këta e në politizu. Ja, për tifozat, jo. Une po thëmë që po. Pse, Agim? Po, une me bindje po thëmë që po. A di kur mundë me bo në tifoz? Kur në Gjakovën tonë dhe vishin ka në hembol, kur kanë lujt bje fjolla, vishin ka 7.000, 6.000 shikus, zhvillëshin ndeshën në stadion futbolës që s'kish vend. Ose bje fjolla, kur të vinë këta, studentët, vinë atje edhe shojnë lojnë për qeftë vetin. Se këto janë kretë me marketing të punume, kretë politika, kretë janë dirigjumë prej politikanëve. Prandaj, unë këto i kom shkru, edhe dash zoti, kush e nisi luftën? Luftën e nisin ata delite Beogradit atje. Dirigjumë prej neve nuk na duhet, na kemi rini shnosh, na kemi rini perspektive, na kemi rini që duhet shumë ma tepër me investu ta edhe me i dhonë hapsin. Si u dha hapsin, nuk mundën me arritë sukses. Cila moto jetës? Agim, për fund, moto jetës tënde, cila? Cila po thu ti? Drejt, me temperament?
që disa herë përmendet temperamenti. Njeriu, Ju në du? jo, Jo, në du njërës me temperament. Se Po, më reagojnë thoshin- natyrshëm po, edhe kthehen prapë. kur njet, nuk jom frigu, Jo pra, kur njet jom mundu, mes me bo kesh kuj. qashtu. Edhe kur njet ato që ka se di, jom mundu me mësu, nuk o turp. Pa marre. Qashtu. Për ndryshe, deri sa këto gjëna që pishohim tash, nëse na nuk përmirësohem, kom frikë, po them, se dal nga dal, qëllimi janë mikut është, sa ma tepër me të kompromitu, për me mujtë dikuj nesër mi thonë, qafe, këta janë shteti dështu, e na s'keme dështu kur, deri sa A je optimist? Shumë optimist. Agim, dush mi mbyll vetë me një thanje, me diçka që të ka met mara, ku në këtë libër shumë të vlefshme, ko me ledzu me knasi dhe ko me rujt shumë me knasi. Qatë merak që e po ata erdhët e ti, e bom këtë muhabet, A ke kalu mirë? shumë bukur. A je Sa kënaqur? ju edhe shiku sa janë të knaqur se unë. Ti a jenë një mirë, nëse ti jenë një mirë, natyrshëm, gjithqysh është mirë e bisioni. Shumë, Ka met në sa në pa thonë? asë nëse. A më dënë hala? Shumë besim. E pse më ki shajt? Nuk du më thonë që zjen apet në oksigen. Falim në deri. Pse? A din pse? Vish pak. A din pse? Shumë falemderit. Publik? A ju mërzitja jo? Agim, a din pse unë I duk këta njerëz? Modelit juaj, edhe me shumë karrierë, po edhe që për thëmë atë temperamentin, sinceritetin, se e thu, që dhe Arbenio që ashtu vlon, po është I sinqert, për që ata të dua shumë. Edhe unë të duhem. Agim Kasapolli, Faleminderit. falenderojmë shumë, Agim. Falenderit, vlla. Shumë falemderit. Oksigeni është I hapër, sa herë që të mlidhet mlefi këtu, viq thirëm kënaqem këtu. Hajni e madhe o ka botë në Kosovë. Inshallah përmirëson. Gjuhë e mërburri top se mu ki bove zvese, ata gjuhë për ty. Gjuaj. Gjuhë e mërburri se mu ka Me bove. bo vaki mes me I mos vetë.